Më në fund një lajmë i mirë, mjekët italian izolojnë koronavirusin. Ministri italian i shëndecis, Roberto Speranza, ka njoftuar se koronavirusi është izoluar në Romë dhe zbulimi është bërë në funksion të vakcinas. Rezultatet janë vendosur në dispozicion për shkencëtarët. Koronavirus u izoluar nga mjekët e spitalis Palanzani, u shprejt Speranza, Në spitalin italian janë trajtuar 33 persona me virus dhe pas testit rezultati për pacientët ka dalë negativ